Dokumenti qendrorje Tirana, ky dokument që shihni në ekran, tregon daljen e sullazit nga dogana e Durrësit me një automjet Audi Q7 me targa AA655ME. E thot vetë dokumenti. Dalja më 25 janar, ora 21:20. Por dokumenti nuk tregon momentin e hyrjes. Pikërisht atë moment që denoncuam dje. Sepse sullazi është kthyer 3 ditë më pas me një tjetër makinë, me makinë të blinduar. Dhe as nuk është ndaluar e as nuk është kontrolluar. Ku është dokumenti? Dhe proces verbali i kontrollit gjatë futjes më 28 janar të Emiliano Sullazit me një tjetër makinë